Përvojat e tyre në luftën për të drejtat e grave në Norvegji e Turqi erdhën për t'i ndarë me kolegjet e tyre kosovare. Këto antare të organizatave të ndryshme nga këto dy vende, një gjë të tillë po e bëjnë nëpërmjet një konference të organizuar nga klubi grave soroptimiste në Kosovë për të shënuar 16 vjetorin e themelimit. Qëllimi është që më njoftë me pozitën e gruas, me shiqu shka mund të përmirsojmë në të ardhmen edhe si mund të avansohet gruja në të ardhmen. Drejtoresha e qendrës së barazisë në Norvegji, Goro Re Lindstad, foli për vështirësitë në arritjen e barazisë gjinore në vendin e saj. Është punë e gjatë dhe ndryshimeve që kanë ndodhur gjatë historisë, gjatë shekullit 18-19. Kemi pasur gra të forta që kanë luftuar për të drejtat e tyre. Tani në Norvegji, në sektorin publik, kemi një proporcion të barabartë të burrave e grave të punësuar. Por një arritje e tillë nuk po konsiderohet se është bërë edhe në Kosovë e shtetet rreth saj. Kjo për një arsye. Vendet që më së shumti kanë ngjecur në këtë aspekt janë vendet e Ballkanit. Kjo ka ndodhur për shkak të konflikteve të armatosura që kanë pasur në këto shtete së fundmi. Këtu u shfaq edhe një prezantim me punën e klubit që kur u formua në vitin 2003, derisa pati edhe interpretime artistike.